Në orët e para të mëngjesit të sotëm, në segmente të caktuara të aksit Korç-Maliç ka pasur mjegull. Më e dendur ka qenë në segmentin Petrush-Grabovic, duke sill probleme në qarkullim në orët e para të kësaj dite. Në kushtet të tilla, drejtuesit e mjeteve kanë qenë të detyruar të lëvizin me shpeci të reduktuar për të shmangur aksidentet e mundshme. Policia bën me dije se gjatë orëve me prani të mjegullës nuk ka patur probleme në lëvizjen e mjeteve dhe për rjedhoj nuk është regjistruar asnjë aksident. Gjatë kësaj periudhe ka patur her pas here prani të mjegullës jo vetëm në aksin kryesor nacional Kapshtic-Qafthan, por edhe në rrugët e fshatrave turistike të Dardhës e Voskopojës, si dhe në rrugët rurale të fushës së Maliqit dhe asaj të Devollit. Në kushte të tilla, policia rrugore e Korçës ka qenë e detyruar të shtojë masat e sigurisë rrugore me qëllim shmangjen e problematikave në qarkullimin e mjeteve në këto akse.